Mirëmbrëma për gjithë të nderuar shikues, nga unë dhe kolegu Harbi Aliaj do t'ju përcjellim edicionin qendror të lajmeve. Do t'jem me kolegen Senata Jaho, më parë ju njohim së bashku me titujt kryesor. Masa e sigurisë për 23 të arrestuarit në rrugën e Kombit do t'jepet nesër në orën 9 në gjykatën e Tiranës. Vendimi u ndryshua për shkak të mungesës së kapaciteteve në gjykatën e Kukësit. Prokuroria ka kërkuar arrest me burg për të gjithë akuzuarit për shkatërrim prone dhe kundërshtim të forcave të policisë. Kryeministri Rama akuzoi opozitën se po e përdorin Kukësin si shishe benzine për të djegur rrugën drejt BE-s, sipas Ramës ajo është rrugë humbur pa dhe që po nxjerr kaos për të shpëtuar drejtësinë. Gjiknuri tha se nga ana tjetër se dëmin e pësuar shqiptarët duhet ta paguajnë dhe jo firmat private. Kreu i PD-s ka apeluar edhe një herë publikisht për mosbindje civile. Basha u kërkoi qytetarëve të refuzojnë taksat e rritura të Ramës. Aksioni opozitar do të nisë të njëjtën me bllokimin e rrugëve. Presidenti i Kosovës Taçi takon në Tiranë kryeministrin Rama. Takimi mes tyre që zgjati rreth 60 minuta vjen pas zhvillimeve të fundit në Kosovë, ku u deportuan 6 shtetas turq të cilësuar si gylenist. Kolegji i posaçëm i apelimit ka marrë në shqyrtim çështjen e dorëzuar nga komisioneri publik, ku kërkohet që ish prokurori i përgjithshëm Adriatik Llalla t'i nënshtrohet vettingut. Presidenti i Rusisë Vladimir Putin do takojë sot homologun turk Recep Tayyip Erdogan në Ankara. Putin dhe Erdogan do të ndjekin ceremoninë e fillimit të ndërtimit të centralit parë bërthamor të Turqisë me bashkëpunim rus. Do që titujt vijojmë gjithësisht me lajmet. Masa e sigurisë për 23 të arrestuarit në rrugën e Kombit do t'jepet nesër në orën 9 në gjykatën e Tiranës. Vendimi u ndryshua për shkak të mungesës së kapaciteteve në gjykatën e Kukësit. Prokuroria ka kërkuar arrest me burg për gjithë akuzuarit për shkatërim prone dhe kundërshtim të forcave të policisë. Gjyqtarja e gatshme ka vendosur që seanca gjyqësore të zhvillohet nesër në orën 9 në gjykatën e rrethit gjyqësor Kukës. Megjithëse salla është e vogël e pa mjaftueshme, por gjithsesi ne do insistojmë që të jenë 23. Por pak orë më vonë kancelari i gjykatës së Kukësit Shikim Korbi do dilte me një tjetër prononcim, duke njoftuar se masa e sigurisë për 23 të arrestuarit në rrugën e Kombit do të jepej në gjykatën e shkallës së parë në Tiranë. Ka qenë drejtoria vendore e policisë së Kukësit, e cila përmes një letre dërguar gjykatës së Kukësit bënte të ditur se kushtet e sigurisë për mbarvajtjen e seancës viheshin në pikpyetje. Për këtë arsye, seanca do të zhvillohej në Tiranë. Seanca gjyqësore e vlerësimit të masës sigurimit për 23 të ndaluarit do të zhvillohet nesër në orën 9 në gjykatën civile të rrethit gjyqësor Tiranë. Nëpërmjet një shkrese të marrë nga drejtoria e policisë qarkut Kukës, njoftohemi se nuk mund të sigurojnë pjesëmarrjen e të ndaluarve në seancë gjyqësore, ndërkohë që pas komunikimit që kemi pas me institucionet e tjera, në fund të vendos edhe për faktin tjetër se gjykata e rrethit gjyqësor Kukës nuk i plotson kushtet dhe nuk e ka infrastrukturën e nevojshme për të akomoduar 23 të ndaluarit në sallën e gjyqit, në sallën penale. Ndërkohë, banorët e Kukësit dhe familjarët të arrestuarve shprehen se ata presin që nesër gjykata të sjellë lirimin e të arrestuarve për protestën në rrugën e Kombit, ndërsa ka prej atyre të cilët thonë se do të vazhdojnë qëndrimin e nisur në datën 31 për të vazhduar dhe kundërshtuar tarifën e vendosur për rrugën e Kombit. Ma e men, e dërojmë që të këta. Ti nuk ke mosha thunë nesër në Kukësit. Unë ja kumënë e Tiranës votën, 25 vjetë. Unë ja kumënë, unë jam një mojtë. Harap mi qovë vota ime. Ku dish Kukës, bani dhukojtë mirë. Nesër, që ose djemë të tonë, nuk dalin nga burgi, rruga Kombit të ura të të bëgohet. S'ka drejtësi këtu, ko është drejtësia? Ka vdek, pra ndaj e mi që ne du drejta tonë. Ne të presim, liron vlezit tonë, e tjemë tonë. Torë pjesë e vëgjazis, që të takollëm këtë verket. Nuk i kam një gjubët, me maska me artë e shvija. Desha mi boj thire gjithë policëve që bëjmë pjesë në policinë e shtetit. Mos u bëni vegla të horrave dhe të ordinerave që japin urdhra në shkelje me ligjin. Keni ushtru terror të nanat edhe motrat tona. Për News 24 nga Kukësi, Armir Mehaj.
Do të lidhem në këto momente me kolegun Erion Skënda, i cili ndodhet në ambientet e jashtme të drejtorisë së policisë së kryeqytetit, aty ku ndodhen edhe familjarë të arrestuarve të dyshuar në fakt si organizator të trazirave në qytetin e Kukësit. Erion, të përshëndes. Përshëndetje Arbi, në vakt para drejtorisë së policisë së Tiranës përvijon protesta prej 3 ditësh tani më, një protest maraton e nisur nga banorët e Kukësit që kanë ardhur në Tiranë, por edhe mbështetur nga eksponent dhe drejtues të Partisë Demokratike, të opozitës, të LSI-s, kemi parë pra eksponent këtu, përfaqësues të shoqërisë civile, të Forumit Rinor të Partisë Demokratike, por edhe qytetarë të Tiranës. Protesta aktualisht vijon e qetë, ndërkohë që rruga përballë drejtorisë policisë, e cila lidh Myslimshyrin me unazën e vogël të Tiranës, të mesme të Tiranës, është e bllokuar që prej mesditës. Në fakt kjo rruga që në bllokuar edhe më herët, por gjatë mesditës ajo u zhbllokua sepse protestuesit siç duket shkuan në shtëpitë e tyre dhe u rikthyen për ta bllokuar këtë rrugë, të paktën prej 2 orësh qytetarët qëndrojnë në rrugë. Policia vazhdon të ketë dhe të mbajë kordonin në trotuarin përballë institucionit të drejtorisë policisë, si mas parandaluese që protestuesit mos përsërisin të njëjtin veprim që ata ndërmorën ditën e diel në darkë kur dhe u futën brenda ambienteve të policisë në atë skenë që ne kemi parë edhe përmes kronikave tona dhe e kemi shfaqur, ku përfaqësues Partisë Demokratike dhe të LSI-s kërkuan madje që të hynin brenda ambienteve dhe të kërkonin informacion se çfarë bëhet me 23 ndaluarit. Atëherë, Erion, unë duhet të ndërpres për të bërë një tjetër pyetje, pa dashur që të ndërpres linjën e logjikës së raportimit tënd. Dje, në fakt, kemi patur një solidaritet nga artistët, shoqëria civile dhe forca politike, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. A do të jetë edhe kjo pamja e ditës së sotme apo edhe mbrëmjes së sotme një solidaritet nga këto komponent? Atëherë solidaritet ka paktën nga politika, sepse ne kemi vënë re eksponent dhe deputet Partisë Demokratike, kanë vënë re deputetin Tritan Sheu dhe deputetin tjetër Aldo Bumçi, po kështu edhe nga rrallë të LSI-s ka përfaqësues të lartë të kësaj partie, por edhe deputet të kësaj force politike, ndërkohë që ka përfaqësues të shoqërisë civile, edhe pse të pakët në numër, unë i kam parë dhe i kam vënë re të grupuar, por ende nuk kanë vënë re, le të themi, artistët dje ishin të pranishëm, qëndruan pak por ishin pranishëm, ndërkohë që sot ata nuk kanë ardhur dhe kanë vënë re dhe qytetarë të tjerë të qytetit Tiranës që vinë, ndalojnë për pak minuta dhe lëvizin më pas, por ata që janë të stacionuar gjatë gjithë kohës janë banorët e Kukësit që normal nuk kanë se ku të shkojnë, sepse qëllimi i tyre është për të ardhur për të protestuar dhe për të kërkuar lirimin e 23 qytetarëve, bashkëqytetarëve të tyre, po kështu edhe familjar të 23 të arrestuarve, edhe pjesa tjetër janë të rinj Forumit të Rinor të Partisë Demokratike. Kjo është situata, ndërkohë që në sfond ka edhe një artopalant që gjatë gjithë kohës luhen këngë të ndryshme, pak më parë ishte edhe një valle e tropojës, aktualisht janë këngë që për të dhënë një lloj dinamizmi, një lloj gjallërie. Erion, duhet të pyes ditën e nesërme, do të ketë një zhvendosje të këtyre personave në ambientet e jashtme të gjykatës së tretë gjyqësor Tiranë ku pritet të jepet masa sigurisë, apo do të vijojnë të protestojnë përpara le të themi drejtorisë përgjithshme të policisë apo edhe policisë vendore të kryeqytetit? Në fakt unë kam kërkuar informacion nga organizatorë të kësaj proteste, nëse mund të quhen të tillë, pra persona që janë edhe të afërm, që kanë udhëtuar nga Kukësi në Tiranë dhe që kërkojnë lirimin e të afërmve të tyre, por deri më tani nuk është se dikush ka marrë mikrofonin dhe ka lançuar këtë që ju sapo më pyetët. Pra ende nuk është se ka një mendim të unifikuar se çfarë do të bëhet nesër, por ajo që unë kam mësuar është se derisa të lirohen 23 të ndaluarit dhe të arrestuarit në Kukës, protesta do të vijojë për ditë këtu. Pra është një protestë maraton dhe se gjatë gjithë kohës personat të cilët kanë patur mundësi të paktën që prej ditës së diel dhe deri më tani kanë ripërsëritur të njëjtën thirrje, kërkojmë lirimin dhe vetëm atëherë do të largohemi nga drejtoria e policisë. Erion, të falenderoj për raportimin tënd. Faleminderit juve. Faleminderit. Si çdo të martë, të nderuar shikues, ka ardhur momenti për të lidhur me kolegët tanë tek zëri Amerikës. Rudina Dervishi është në lidhje të drejtë për drejtë. Rudina, përshëndetje.
Përshëndetje, Senada. Rodina, Shtëpia e Bardhë pranoi se presidenti Donald Trump i kishte propozuar homologut të tij rus Vladimir Putin që të takoheshin në Shtëpinë e Bardhë. Çdo të thotë ky lajm për natyrën e marrëdhënieve SBA-Rusi? Po, Senada, sugjerimi për takimin ka ardhur në fakt në një bisedë telefonike të 20 marsit të këtij viti në mes të dy udhëheqësve. Zoti Trump tha pas bisedës në fjalë se shpreson të takohet me zotin Putin në një të ardhme jo fort të largët sipas fjalëve të tij. Të dyja palët thonë se deri tani nuk janë bërë plane të detajuara për takimin në fjalë. Ideja e një takimi personal mes dy presidentëve, pasi secili vend të bëjë 60 diplomat duhet përmendim dhe mbylli konsulata, nënvizon natyrën e paqëndrueshme të marrëdhënieve ruso-amerikane këto ditë. Presidenti Trump ka vazhduar të mbajë marrëdhënie miqësore personale me zotin Putin, edhe ndërsa marrëdhëniet mes të dy vendeve kanë hyrë me sa duket në një spirale që të kujton në fakt luftën e ftohtë. Ekspertët thonë se një takim mes dy udhëheqësve në këtë kohë duket se bie ndesh me qëndrimin që do të mbajë, që do të ketë ekipi i jashtëm i politikës jashtme të administratës Trump, që Mike Pompeo, kandidatin e tij për sekretar shteti, dhe John Bolton, këshilltarin e ri të sigurisë kombëtare. Të dy konsiderohen si kritik të ashpër të Rusisë. Analistë të tjerë thonë se diskutimi një takimi të mundshëm mes zotit Trump dhe zotit Putin mund të jetë më shumë për konsumin e brendshëm në një Rusi që e sheh veten sot të izoluar nga komuniteti ndërkombëtar pas elmimit të Sergej Skripalit dhe vajzës së tij Julia në Britani. Rodina, ndërkohë presidenti Trump u takua sot me udhëheqësit e vendeve balltike. Çfarë sinjali dërgon ky takim? Po, presidenti priti sot në Shtëpinë e Bardhë udhëheqësit e Estonisë, Letonisë dhe Lituanisë. Udhëheqësit e Balltikut u kanë mbërthirje gjithmonë Shteteve të Bashkuara që të mos ta nënvlerësojnë kërcënimin që paraqet Rusia për ta, në një kohë që Moska vazhdon të bëjë prova me raketa në ujëra ndërkombëtare fare pranë Letonisë dhe Suedisë. Disa ekspertë thonë se një numër vendesh të NATO-s janë të shqetësuara nga vlerësimet e vazhdueshme pozitive të presidentit Trump për presidentin rus Vladimir Putin. Megjithatë, po presin të shohin se çfarë masash do të ndërmarrin Shtetet e Bashkuara, të cilat janë angazhuar, duhet të themi, të qëndrojnë për krah këtyre vendeve në rast të një kërcënimi nga agresioni rus. Republikat Balltike do donin të shihnin sigurisht një prani të përhershme ushtarake amerikane në vendet e tyre si një sinjal të fuqishëm ndaj Rusisë dhe jo vetëm stërvitje të forcave të NATO-s që po zhvillohen në veri të Evropës. Ata do donin patjetër të shihnin qoftë edhe një prani të vogël amerikane në vendet e tyre si një sinjal të angazhimit amerikan ndaj sigurisë së këtyre vendeve, dhe kjo është pika kryesore e këtij takimi sot, që përkon në fakt me njoftimet për një vizitë afër të presidentit Trump me presidentin Putin. Senada. Rodina, faleminderit për gjitha informacionet që përcollen në studio. Ne të urojmë fund të mbar ty dhe stafit atje tek Zëri i Amerikës. Edhe neve. Kreu i Partisë Demokratike ka apeluar edhe njëherë publikisht për mosbindje civile. Basha u kërkoi qytetarëve të refuzojnë taksat e rritura të kryeministrit Rama. Aksioni opozitar do të nisë të enten me bllokimin e rrugëve. Lulzim Basha është i bindur se qeverisë Rama po i vjen fundi. Kreu i opozitës e vren këtë në reagimet që kryeministri po bën këto ditë duke terrorizuar protestuesit. Ky terror ushtrohet që mos të ngrenë zërin, që t'i bëjnë shembull para shqiptarëve. Dhe kjo është mendësia e diktaturave kur ju afrohet fundi. Prandaj kam bërë thirrjen e djeshme për mosbindje qytetare. Por çfarë do të thotë mosbindje qytetare dhe refuzimi i pagesës së taksave sipas opozitës? Mosbindje qytetare do të thotë refuzim i padrejtësisë, refuzim i grabitjes. Po, do të thotë mos paguajnë taksat e rritura. Është një thirrje ndaj sipërmarrjes vogël mos ta paguajë TVSH-n, sepse këto taksa nuk shkojnë për qytetarët. Këto taksa vidhen dhe shpërdoren nga Edi Rama dhe banda në pushtet. Duke garantuar qytetarët se askush nuk do t'i prek, Basha ka ripërsëritur apelin për mosbindje civile. Ndaj e përsëris të thirrje, mos paguani taksat, nuk ka çfarë t'ju bëj, nuk arreston dot të gjithë popullin. Dhe në çdo veprim
që qytetarët do të ndërmarrin, opozita do të jetë tërësisht dhe në gjitha format dhe mënyrat në krahun e tyre, siç jemi sot në krahun e qytetarëve kuksian, siç jemi sot në krahun atyre 23 të arrestuarve që protestuan për fëmijët e tyre dhe për mbijetesën e tyre që duhet të lirohen menjëherë. Opozita nuk ka humbur kohë në konkretizimin e mosbindjes qytetare, e cila do të nisë ditën e njëjtë. Një vendim i tillë është marrë pas takimeve të ndara që Basha ka zhvilluar pas ditën e së martës me krerët e bashkive, krerët e degëve dhe deputet të Partisë Demokratike. News24 ka mësuar se si strategjia e kësaj proteste do të jetë bllokimi i arterieve kryesore në vend. Pritet të bllokohen akset Vorfush-Krujë dhe Lushnjë-Fier. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas thirrjes së opozitës së bashkuar për mosbindje civile. Përmes një statusi në Facebook, Rama shkruan se veprimet e opozitës kanë dy qëllime: të pengojnë integrimin dhe të shpëtojnë drejtësisë. Përsa i përket tarifës së rrugës së kombit, kreu i qeverisë thekson se kur opozitaret e sotëm ishin në qeveri, e bën tenderin e pagesës së rrugës 8 deri në 9 euro dhe sipas tij, pasi dështuan, i vun zjarrin patriotik e duan ta përdorin kuksin si shishe benzine për të djegur rrugën europiane të Shqipërisë. Mirë kush ju beson rrugë humburve, pa dhe që duan zjarre kaos për të ikur drejtësisë, shkruan Rama. Kreu i PD-s Lulzim Basha dhe kryetaria e LSI-s Kryemalli deklaruan mbrëm se brenda kësaj jave nis mosbindja civile dhe protesta masive në të gjithë vendin. Basha dhe Kryemalli u bën thirrje qytetarëve të mos paguajnë asnjë taks dhe të bashkohen në protestë. Partia Demokratike braktissi sot komisionet e kuvendit ku opozita u përfaqësua vetëm me deputetët e LSI-s. Njëri prej tyre, deputeti Robert Bitri, u deklarua kundër aksionit politik të Bashës për mosbindje civile. Edhe deputetët e Partisë Socialiste kritikuan qëndrimin e Partisë Demokratike. Zoti Basha, s'është kryetari i partisë time. Zonja Kryemalli ishte dje në mbledhje. Nuk merr mendim të njëjtë? Nuk ndani? Unë nuk ndaj të njëjtin mendim. Si mendoni, si bëhet buxheti i një vendi, si ecën përpara një vend, duke mos paguar taksa dhe tatime? Këtë po bën thirrje Lulzim Basha dhe thjesht vetëm për interesat e pushtetit të tij personal. Pa diskutim që qëndrimi dje në mbledhjen e përbashkët ishte shumë i qartë. Unë personalisht jam gati për të qenë me çdo shqiptar dhe nuk mund të rrim pa reaguar ku taksat rriten çdo ditë dhe kur varfëria thellohet edhe më shumë. Komenti vetëm është hap mbrapa, nuk ka ku na çon asnjë vend. Thirrje anti-shtet destruktive dhe të pakuptim do të zgjidhi problemet e brendshme të PD-s duke krijuar amulli. Në momentin që Shqipëria pret ftesën për të nisur negociatat, opozita do të krijojë çështje të tilla për të penguar. Basha është antikushtetues, po si ka kjo mosbindje civile ça? Pse duhet të jetë mosbindja civile? A jeni dakord për taksën për tarifën 5 euro zoti? Nuk jam ekonomist, por që rruga do ketë një tarif patjetër, po që kuksi duhet lehtësu edhe kjo duhet banë se s'ban. Banorët e kuksit. Jo, jam dakord që t'jeni më prezentët atje ku rrëmbehen njerëz në polici, ju jeni gjithë këtu, atje njerëzit rrëmbehen, nuk e din, janë kthyer në desaparecidos, gjë që bëjnë vetëm juntat. Kështu që besoj ky është qetësimi më madhor dhe kjo, po ju do t'i paguani taksat? Jam shumë i lutur që do paguani taksat, edhe jeni të lumtur me taksat e larta. Më datë 17 prill, gjithë shqiptarët presin një lajm të mirë për Shqipërinë dhe për aspiratën tonë për integrim europian dhe ky përshkallëzim i sjelljes opozitës ka të bëjë pikërisht me të gjitha pritshmëritë që komisioni në mesditën e 17 prillit do të rekomandoj hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian pa asnjë kusht, dhe ky është një lajm shumë i mirë për gjithë shqiptarët, por nuk është një lajm i mirë për treshen Berisha Basha Kryemalli, të bërë bashk pikërisht nga një arsye që gjithë shqiptarët e dinë, procesi vettingu dhe reforma në drejtësi po ecin përpara. Qytetarët duket se janë të ndarë sa i takon thirrjes së Bashës për mosbindje civile. Madje shumë prej tyre thonë se nuk duan të përzihen me politikën, por ajo që i bashkon të gjithë është kërkesa për ulje të taksave.
Protesta në mbështetje të ndaluarve në Kukës ka vijuar edhe sot para ambienteve të drejtorisë vendore të policisë së Tiranës. Megjithëse me një numër më të vogël protestuesish, është vënë në re një pranie e shtuar e deputetëve dhe disa funksionarëve të lartë të Partisë Demokratike. Po si e kanë pritur ata thirrjen e kryetarit të Partisë Demokratike për mosbindje civile? News24 pyeti pjesëmarrësit e protestës nëse ishin gati i bindeshin Bashës për të mos paguar taksat. Kemi punë me politikën fare, këtu jemi për drejtat tona. Nuk më intereson as e djathta as e majta. Neve si mosbindje civile do të përgjigjemi vetë si popull. Nuk kemi bëjmë me thirrjet e kryetarëve të partive. Po ndalshin gjithë edhe na gjithë do dalim këtu se s'kan që çfarë do humbim. Unë nuk jam si mos me bin shtetit. Unë jam se shteti do ta shohë se ku është qytetari. Shteti demokratik mahet me taksa. Duke marrë shteti demokratik me taksa, do me thonë duhet vënë taksë. Taksë duhet vënë ose të paktën nga 5 euro taksa të bën 1 euro. Duhet me dalë gjithë populli, jo s'bajnë punë 100 vetë. Duhet taksa, duhet puna. Duhen të dyja paralel. Ka marruaj punë, se kisa është bëj pa dërushëm. Ki shife mas janë i muju, kur të vend traun ke Shqiponja, ke Dogana, kusht hinë Tiranë pagun 5 euro. Edhe në kam. News24 pyet edhe qytetarë që nuk janë pjesë e protestës, edhe ata janë të ndarë në mendime, ndërsa i bashkon vetëm kërkesa për uljen e taksave. Ja, ç'është kjo mosbindje civile? Pse? Pse ta rri puna deri këtu? Mosbindje civile do të hidhemi në luftë. Nuk bëhet një thirrje e tillë që mos pagoni taksa. Do të shikohen taksa. Jo, mosbindje civile nuk i përgjigjen Bashës, po të gjejnë në rrugë të negociata. Fiks fare, edhe ajrin do të taksoj. Shumë mirë ka Basha. Përmendim janë shumë dakord, sepse ajo rruga bën me lekët e popullit. Mesditën e së martës, policia e Tiranës procedoi edhe 15 persona të tjerë, duke çuar në 23 numrin e të proceduarve për tubim të palishëm dhe bllokim të mjeteve të qarkullimit. Protesta e banorëve të Kukësit i shtoi daljet publike të qeverisë për sqaruar pse duhet vënë tarifa e kalimit në rrugën e Kombit. Ministri i Infrastrukturës Damian Gjiknuri në një bashkëbisedim me gazetarët u shpreh se është ngritur një grup pune që bashkë me koncesionarin po sheh mundësitë e zgjerimit të kategorive përfituese nga ulja e tarifës apo edhe përdorimi i abones. 4 ditë pas protestës së banorëve në rrugën e Kombit, Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri në një bashkëbisedim me gazetarët tha se qeveria ka nisur punën për të negociuar me koncesionarin për zbritjen e tarifës për përdoruesit e shpesh të rrugës së Kombit. Lexoni Ignatja Odës, studimin e Bershit, çfarë thotë? Nuk njihen tarifat lokale, nuk njihen trajtimi diferencuar mes rajoneve, nuk njihen. Është kundërshtim me ligjin, kundërshtim me çdo parimi. Megjithatë, qeveria, pavarësisht se bien kundërshtim me këtë parim dhe të konsulentit ndërkombëtar, ka marrë përsipër masa lehtësuese për ata që quhen frequent traveler, pra udhëtuesit e shpeshtë. Ministri Gjiknuri tha se nuk është përcaktuar ende se kush do të quhet përdorues i shpesh dhe se çmimi abones do të përcaktohet nga koncesionari dhe shteti. Kontrata e kishte të mirë parashikuar që brenda 6 muajsh të evidentohen përdoruesit e shpeshtë dhe atyre do të bëjë një abone me tarifë të reduktuar, sepse kur je i shpesht, patjetër ke i kosto më të lartë dhe ke mundësi që me një abonet lëvizësh me i kosto më të ulur sa herë. Gjiknuri tregoi historikun e koncesionit të mirëmbajtjes së kësaj rruge, ku edhe në rangun politik i bëri thirrje opozitës të tërhiqet nga akuzat dhe protestat. Sipas Gjiknurit, tenderi i parë i hapur nga qeveria Berisha ishte me një tarifë 8.5 euro. Këta njerëz që pavarësisht se bën një grop madhe nga pikpamja financiare, ndërtuan një rrugë jashtë mundësive të xhepave tonë. E lanë për gjysat dhe nuk e përfunduan asnjëherë, ai që thotë ndërtova rrugë për që s'ka përfunduar asnjë rrugë, tentuan të bëjnë me koncesion me tarifë më të lartë, pra 8.5 euro, 8 deri në 9 euro ishte dokumenti i miratuar nga qeveria Berisha dhe ai duhet të jetë përgjegjës për mashtrimet që thotë aty. Pas protestave të fundit kundër tarifës së kalimit në rrugën e Kombit, ministri Damian Gjiknuri tha se brenda 60 ditëve pika e pagesës do të jetë sërish gati, ndërsa dëmi është miliona euro. Rruga e Kombit ka 5 vite që nuk mirëmbahet, kërkon një buxhet minimal, kërkon vetëm 10 milionë euro në vit për të mirëmbajtur rruga e Kombit. Ndërkohë që këtë gjë nuk e ka bërë qeveria. Sot përsëri gënjyen shqiptarët dhe i thanë që mirëmbajtja e rrugëve kërkon një shumë jashtëzakonisht të lartë stratosferike për buxhetin e shqiptarëve. Sot përsëri dhe Rama dhe Gjiknuri gënjyen duke thënë
që ky buxhet është i papërballueshëm, kështu që duhet ta paguajnë shqiptarët. Qytetarët e Kukësit dhe shqiptarët kanë kthyer përgjigje që tarifa e rrugës Kombit është e papërballueshme për to. Do të vjojmë me të tjera lajme. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama është takuar me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi në një vizitë të papritur në Tiranë. Mësohet se Rama dhe Thaçi janë takuar në një lokal të kryeqytetit dhe takimi mes tyre ka zgjatur rreth një orë. Vizita e presidentit Kosovës në Tiranë vjen në një periudhë të tensionuar në Shqipëri për shkak të tarifës prej 5 euro në rrugën e Kombit, tarifë të cilën qeveria e Kosovës e ka kundërshtuar duke theksuar se fillimisht qeveria Rama duhet të përfundojë këtë rrugë dhe më pas të vendosë tarifën. Sa kaq vizita e tij përkon edhe me situatën e tensionuar në Kosovë për shkak të arrestimit dhe dëbimit të 6 shtetasëve turq nga Kosova për në Turqi, gjë për të cilën Haradinaj shkarkoi nga detyra ministrin e brendshëm të Kosovës dhe shefin e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës. Adriatik Lalla duket se nuk do t'i shpëtojë dot sistemin të drejtësisë pavarësisht të vendimit të Komisionit Pavarur të Kualifikimit për ndërprerjen e procesit të vetingut. Pas dorëheqjes së tij nga sistemi i drejtësisë, pritet që edhe ish kryeprokurori të jetë pjesë e ligjit të rivlerësimit. Kolegji i apelimit njofton në faqen zyrtare se këtë e ka marrë në shqyrtim çështjen e dorëzuar nga komisioneri publik. Regjistrimi i çështjes ka ardhur pas ankimimit të paraqitur në këtë institucion nga komisioneri publik, ku kërkoi që ish prokurori i përgjithshëm Lalla t'i nënshtrohet procesit të vettingut. Gjykata e Apelit Shkodër ka lehtësuar masën e sigurisë arrest shtëpie për kryetarin e Bashkisë së Lezhës, Fram Frokaj, duke i hequr mbikëqyrjen e policisë dhe duke i lejuar komunikimin nga shtëpia. I akuzuar për shpërdorim detyre, Frokaj thotë se nuk është përgjegjës për çka ka ndodhur me tjetërsimin e pronave në Shëngjin, por tregohet i matur për ta konsideruar arrestin si një sulm politik. Do të vijoj të qëndroj në shtëpi, por pa u mbikëqyrur nga policia. Gjykata e Apelit Shkodër ka vendosur të lehtësojë masën e sigurisë për kryetarin e Bashkisë së Lezhës, Fram Frokaj, i cili do të jetë sërish në arrest shtëpie, por pa u monitoruar nga policia, ndërkohë që tashmë ka edhe mundësinë e komunikimit me të gjithë. Fram Frokaj, Enver Hafiz dhe Gjob Ndoka të hiqet mbikëqyrja policore dhe ndalimi për të komunikuar me persona të tjerë gjatë kohës që janë me pasigurimi arrest në shtëpi. Frokaj e quan këtë mas një hap para drejt lirisë, për të cilën thotë se do t'i shkojë deri në fund. Është një hap përpara drejt lirisë, le të themi, drejt drejtësisë, por besoj që drejtësia do të gjetë në shkallë tjetër. Dhe pasi të alternativet për cilat unë jam qëndruar. Them që s'kam asnjë përgjegjësi, absolutisht do vazhdoj të kërkoj pavarësi deri në fund. Në të gjithë këto akuza, Froku thotë se nuk është përgjegjës, por ndërkohë tregohet i matur për ta konsideruar arrestin si një sulm politik. Mendoni që ishte një sulm politik e gjithë këtë? Jo, nuk do shprehem të drejtim, them që të marrojnë provat, pastaj në fund fare do të çojnë konkluzion. Në seancën e zhvilluar në Shkodër, gjykata e Apelit nuk mori parasysh kërkesën e prokurorisë për masën e arrestit me burg për Fram Frokaj dhe 2 zyrtarët e tjerë të lartë të Lezhës, nën kryetarin e Bashkisë Enver Hafizin dhe kryetarin e Këshillit të Qarkut, Gjob Ndoka, të tretë akuzuar për tjetërsimin e pronave tek rana e hedhur në Shëngjin. I kënaqur pjesërisht me vendimin e gjykatës së Apelit Shkodër, avokati i kryebashkiakut Frokaj thotë se do të drejtohet gjykatës së lartë për rekurs për të përfituar masën detyrim paraqitje deri në përfundim të procesit. Kryetari i Bashkisë si mandatuar duhet të ushtrojë funksionet e vet. Në këtë mënyrë sigurisht ai ushtron funksionet, duke firmosur aktet në shtëpi, duke dhënë urdhra, cilat duke pengon më. Dhe të vetëm gjë të mirë që bëri gjykata ishin këto të dyja. Por më tej do të shkojmë drejt rekursit gjykatën e lartë. Për 4 zyrtarët e tjerë të Bashkisë së Lezhës dhe përfituesin e tokës, gjykata e Apelit të Shkodrës nuk e ndryshoi masën e sigurisë duke i lënë sërish në arrest shtëpie. Qëllohet me armë zjarri ish kryetari i fshatit Rehov në qytetin e Poliçanit. Policia bën me dije se 58 vjeçari Fatmir Cenaj qëlloi me armë zjarri për motive pronësie ish kryeplakun Jonuz Banaj. I plagosuri u transportua me helikopter në spitalin ushtarak në kryeqytet, por nuk mundi të shpëtonte plagëve të rënda dhe përpasoi ndroi jetë.
Tentativa për të shpëtuar policisë ka zgjatur shumë pak dhe autori Fatmir Cenaj u arrestua teksa ishte fshehur në kodrat e fshatit. Policia sekuestroi gjithashtu armën tip automatik model 56 me cilën 58 vjeçari qelloi ishte kryeplakun. Konflikti për pronën dyshohet ketë qenë motiv i ngjarjes që degeneroi deri në përdorimin e armëve. Miliona euro dëm për llogaritet ketë shkaktuar zjarri masiv i rënë gjatë së hënës në një magazin që tregtonte mallra industrial në rrugën Sirikodra në Tiranë. Për shuarjen e këtij zjarri u angazhuan 90 punonjës zjarfikës dhe 20 autobote. Ende të paqarta shkaqet e rënies së zjarrit. Pas një zjarri aktiv për më shumë se 12 orë, kjo është ajo që ka mbetur nga magazina e cila tregtonte materiale elektrike, vegla pune si edhe ambazhur. Dëmi i shkaktuar nga flakët për llogaritet në miliona euro. Zjarri ra rreth orës 19 së hënës në magazinat, në vendin e njohur si ish frigoriferi në rrugën Sirikodra në Tiranë. Kanë qenë banorët e banesave pranë, që kanë konstatuar zjarrin dhe kanë njoftuar shërbimin zjarfikës, i cili ndërhyri me të gjithë kapacitetin e tij. Drejtori i shërbimit zjarfikës Tiranë Shkëlqim Goxhaj, tese në ndihmë erdhën dhe zjarfikësit e Durrësit dhe ushtria. Zjarri ka qenë për masave shumë mëdha. Janë lajmëruar gjithë forcat zjarfikëse të qytetit Tiranës, ka qenë rreth 90 forca zjarfikëse dhe të gjithë ato mjetet. 15 ato mjetet të shërbimit zjarfikës. Gjithashtu kanë ardhur ato mjetet zjarfikëse nga ushtria, kanë qenë edhe 4 autobote të usjellësit, kanë ardhur edhe nga Vora, që na kanë ndihmuar shërbimi zjarfikës i stacionit Vorës, gjithashtu edhe Durrës. Si pasojë e flakëve të mëdha u shkrumbuar gjithçka që gjendej brenda magazinës Dukatçe. Flakët kanë shkrumbuar edhe banesën e pronarit të magazinës, e cila ndodhej në godinën 4 katçe në krah të vendit ku ra zjarri. Fatmirësisht nga ndërhyrja e shpejtë e zjarfikësve, u evitua përfshirja nga flakët e 2 bizneseve, një mobileri dhe një rrobaqepsi, të cilat ndodheshin pranë vendit të ngjarjes. Po ashtu u shpëtuan edhe 2 banesa përdhese. Në ditët në vijim, ekspertët e zjarfikësve do të përcaktojnë shkaqet e këtij zjarri masiv. Departamenti Amerikan i Shtetit ka reaguar lidhur me incidentin e fundit mes Kosovës dhe Turqisë për shkak të arrestimit dhe deportimit të 6 shtetasve turq në Kosovë, njofton zëri i Amerikës. Sipas Departamentit Amerikan, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të inkurajuara për faktin se institucionet shtetërore në Kosovë kanë njoftuar vendosmërinë e tyre për të shqyrtuar këtë ngjarje dhe për të përmirësuar garancitë procedurale për mbrojtjen e të drejtave në bazë të procesit ligjor. Zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit bëri të ditur mëtej se transparenca dhe angazhimi ndaj procesit të rregullt ligjor, si dhe sundimi të ligjit janë jetike për zhvillimin demokratik të Kosovës dhe aspiratat euroatlantike. Ngacmime seksuale, drog, konflikt interesi, lobime janë vetëm disa nga mollët e ndaluara që deputetët nuk duhet të bëjnë në bazë të kodit të ri etik. Për punimin e tij është rënë dakord PSD. Nga foltorja e kuvendit kemi dëgjuar nga të gjitha ngjyrat, nga akuzat politike deri tek ato personale, si të qenurit konsumues alkooli apo droge, edhe pse asgjë s'është vërtetuar në fund. Por nga kjo e njëjtë, gjithmonë e shoh se opozita për shkak të protestave dhe thirrjes për mosbindje civile do të jetë në parlament të votojë kodin etik, një gjë e tillë do të jetë ndaluar në draftin përfundimtar të përpunuar në bashkëpunim nga mazhoranca e opozita. Është dakordësuar se deputetëve nuk u lejohet të jenë të pranishëm në seancë në rast të përdorimit të këtyre substancave. Deputetit i ndalohet të paraqitet në gjendje të mungesës ose të uljes së ndjeshme të ekuilibrit fizik ose mendor për shkak të konsumimit të alkoolit ose të substancave narkotike ose psikotrope. Po kështu me kodin e ri, duhen eliminuar ngacmimet seksuale dhe njëkohësisht të tretët duhet të spionojnë në rast të konstatimit të një rasti të tillë. Deputetit i ndalohet çdo sjellje me natyrë seksuale që prek dinjitetin e cilit do dhe që konsiderohet e padëshiruar, e papranueshme, e papërshtatshme dhe ofenduese për personin tjetër. Ajo çka bie në sy në kodin e etikës është edhe detyrimi i deputetit për të hequr dorë nga votimi në rast të konfliktit të interesit. Deputeti nuk ka të drejtë të votojë për një projekt ligj ose dokument tjetër politik kur ka konflikt interesi dhe as të promovojë projekt ligje ose interesa
për shpërblim pagesë apo për përfitime të drejtpërdrejta ose të tërthorta. Në mesin e zhurmës së madhe për akuzat e mazhorancës për Partinë Demokratike dhe lobimin e financuar nga rusët, në kod palët janë kujdesur të vënë theksin edhe te kjo çështje. Marrëdhëniet e deputetit me lobistët dhe organizatat e shoqërisë civile ose grupeve të interesit udhëhiqen nga parimet e integritetit dhe transparencës. Deputetit i ndalohet të lobojë në këmbim të pagesave, stimujve ose shpërblimeve të tjera. Në dokumentin me 34 nene ka edhe ndalime të tjera që i bëhen deputetëve, por do të duhet të shohim në praktik se sa do të zbatohen ato në rast të marrjes së dritës jeshile në parlament. Familja Smiley nga fshati Berish ka thyer heshtjen duke fajsuar mjekun e familjes për vdekjen e vajzës 13 vjeçare. Në një intervistë për News24, jati vajzës Lini Smiley tregon në dramën e familjes së tij, ku njëra vajzë ka vdekur dhe 4 fëmijë të tjerë i ka shtruar në qendrën spitalore universitare të Tiranës. Në rrëfimin e tij, 60 vjeçari shprehet se prej muajit janar nuk ka lek në xhep dhe se jeton duke lypur pasi edhe ndihma ekonomike i është ndërprer pasi nuk ka rinovuar letrat. Një javë pas vdekjes së vajzës 13 vjeçare, familja Smiley nga fshati Berishi Pukës ka thyer heshtjen, duke bërë me faj bluzat e bardha në fusharës për jetën e vajzës. Jati 13 vjeçares, Lini Smiley, tregon momentet e rënda kur vajza e tij dha shpirt rrugës për në spital, si dhe telefonatën me mjekun e familjes, që sipas tij pa e parë dhe vizituar fëmijën, e ka këshilluar të mos shqetësohet por ta trajtojë me paracetamol, me argumentin se është grip. Për mjekësim ka vdek. Komunikova me mjekët nëpërmes telefonit, thanë ka grip. Përdorëm paracetamol, oki, qenë të vlen hatët, qumsh, të baktishë, gjona zhanda, bore ko keshe. E nisa vajzën me vlatem, në vizhi, thomë na ose barrel, këna hes një 5 minuta nga shpia dhe vdish. A ditë që më ka vdek vajza? A të ditë e qove tek mjek? A ka ditë e kom shu të mjek. Me cili mjek komunikove atëherë që të tha e ka grip? Me mjekun e familjes kom komunikove, që kanë temperaturë, po grip të ketë, thamë. Edhe kjo gose që kom pru këtu, 5-6 orë të kishë nej, edhe ajo dhe të kishë vdeksa, dhe kjo edhe sot e ka, i ka gjithë lëkura trupit dhe ka trupin këritëzi. Humbja e vajzës e ka dërmuar në shpirt, por thot se rron me shpresë që të paktën të shpëtoj vajza tjetër, më e vogël, që prej 8 ditësh ndodhet në reanimacionin e pediatrisë në QSUT, e prekur nga një pneumoni masive në anën e djathtë. E pyesim nëse e ka parë vajzën dhe se çfarë ka biseduar me mjekët, por Lini vetëm ngresupet. Mjekët shumë kanë thonë asgjë, do të bëhet më mirë. Kemi informacioni, a do të rinë në i ditë, a do të bëjnë më mirë, a do të ambajnë këta këtu, a do të thonë shojnë në shpi se s'kena gjë me të bëjnë, a do të thonë do të shojmë diku gjeti. Nga krye familjari mësojmë se gjithë familja Smiley ka braktisur shtëpi në fshatin e thellë në Fusharës dhe është transferuar momentalisht në pavionet e QSUT-s, ku veç vajzës 11 vjeçare mbahen të shtruar edhe 3 djemt e kësaj familje, që ndodhen në shërbimin infektiv për të rritur. Ka 15 ditë që nxjerrin gjakën nga vesh. Me i bojë i skanera, i zhreja, i analiza, me thonë ka përmirësima. 60 vjeçari Mezi mban lotët teksa flet për dramën që ka pllakosur familjen e tij të varfër, ku edhe vetmja e ardhur nga ndihma ekonomike 5.000 lekë në muaj, i është ndërprerë që në janar. Kam një ndihmë ekonomike 50.000 lekë deri në një vit 3, edhe ato, atë ditë plena që kam marrë, se jam kaluar në familjet e pasura. Ty të është ndërprerë ndihma ekonomike? Po së kom marrë, është dhe i gjonë se që bëhet atje, se s'mon kom shku me bo letrë, se kom pas fëmine, s'morë, borë ka qenë, ako keshe, me që dhe tjetoj e borët. A ka një shpirë këta njerëz mërë borë për mosë, ose kom po gjonë asë shtetit. Për qeverin ka vetëm një lutje, që ta ndihmoj në hallin e madhë që i ka rënë. 4 vetë në spitalin një të dekun 5, unë s'pëm rënë se mund të ketë ma kesh shkom, me më një mua, dhe ma që unë s'kom leka shpirt, unë për para me vdesin edhe këta që kam, që s'kom parë, s'kom kujma. Të kontaktuar nga News24, burime zyrtare nga QSUT pohojnë se gjendja shëndetësore e 11 vjeçares është përmirësuar ndjeshëm dhe se është jashtë rrezikut për jetën, ndërsa mjekët po mendojnë për ta transferuar në pavion. Të shëruar konsiderohen dhe 2 djemtë e mëdhenj të familjes Smiley, që thuhet se do të lënë spitalin ditën e mërkurë. Djali tjetër do të vazhdojë të qëndrojë në spital për shkak të infeksionit në vesh, që i shkakton gjakderdhje. Sipas spitalit Nën Tereza, shërbimi mjekësor i ofruar për 4 fëmijët e familjes Smiley ka qenë maksimal dhe nuk ka patur asnjë mungesë në medikamente.
Në kuadër të javës së shëndetit, një ambulancë lëvizëse do të qëndrojë në sheshin Skënderbej për të ofruar mamografi dhe pap test falas për gjitha gratë dhe vajzat. Kjo ambulancë, Roz, iniciative përbashkët shqiptaro-turke, do të ofrojë këto shërbime nga data 3 deri në 5 prill. Kjo ambulancë lëvizëse e stacionuar në sheshin Skënderbej ka për qëllim t'ju vinë në ndihmë grave dhe vajzave në luftën kundër kancerit. Iniciativa e përbashkët e Ministrisë Turke të Shëndetësisë dhe asaj shqiptare ofron shërbimin e mamografisë dhe paptestit falas. Ministri Augerta Manasirliu u shpreh se brenda këtij viti 5 mamografi të reja do të instalohen në spitalet rajonale. Rreth 5.000 gra bojnë çdo vit ekzaminimin për parandalimin e kancerit të gjirit në gjithë Shqipërinë. Vetëm në 3 muajt e parë të këtij viti janë 900 gra të cilat kanë kryer ekzaminimin e kancerit të gjirit. Nga ana tjetër jemi duke punuar për të fuqizuar spitalet tona rajonale me mamograf dhe brenda këtij viti ne do të kemi mamograf të rinj në Durrës, Kukës, Vlorë, Dibër dhe Gjirokastër. I pranishëm në ceremoni, zëvendësministri turk i shëndetësisë ka ndarë lajmin se një numër pacientësh që mund të diagnostikohen me kancer do të mjekohen në Turqi. Bu haftanın kanser haftası olması nedeniyle Në kuadër të luftës ndaj kancerit, kjo ambulancë shëtitëse ka bërë 1000 kilometra, ka udhëtuar 15 orë dhe ka ardhur nga Turqia në Shqipëri për të ndihmuar gratë shqiptare. Ne shpresojmë që të gjitha gratë të rezultojnë të shëndetshme nga këto ekzaminime, por nëse do të ketë gra që do të kenë probleme të lidhura me tumoret, ne do të garantojmë kurimin e një pjese prej tyre në klinikat tona në Turqi. Ambulanca Roz do të qëndrojë nga data 3 deri 5 prill në sheshin Skënderbej, nga ora 9 deri 18 për të ofruar shërbimin e mamografisë dhe paptestit falas për gratë dhe vajzat. Shoqëritë shqiptare vazhdojnë të jenë të shqetësuara për praninë e produkteve të palishme në treg dhe për dhunimin e të drejtave tregtare. Njëra prej tyre, Arseni SHPK, i ka kërkuar Drejtorisë së Përgjithshme të Doganave, Krimit Ekonomik të ndërpresë pikërisht importet palishme, si dhe të heqë nga tregu produkte që imitojnë markën e saj të mbrojtur. Shoqëria Arseni SHPK, pronar i lishëm i markës tregtare B52, një pije e njohur energjike e tregut shqiptar, ju kërkoi sot autoriteteve të ndërpresin veprimet e palishme të konkurrencës, ndërsa paralajmëroi veprime ligjore kundër individëve me pushtet, që kanë marrë përsipër të shkelin të drejtat kushtetuese dhe barazinë e operatorëve në treg, ndërsa dorëzoi një numër kërkesash zyrtare pranë zyrës së kryeministrit Edi Rama, drejtorit të përgjithshëm të policisë dhe krimit ekonomik, si dhe pranë drejtorisë së përgjithshme të doganave. Zëdhënësi i shoqërisë Alban Bala tha për mediat se çdo produkt që imiton markat në pronësitë e Arseni SHPK do të largohet menjëherë nga tregu, përndryshe do të konfiskohet. Ne jemi të vendosur që çdo veprim të jashtëligjshëm ta adresojmë me rrugë administrative ose përmes drejtësisë. Kur gjykatat përbuzen nga administrata shtetërore, kur tregu vazhdon të furnizohet palishëm me produkte që imitojnë markat e shoqërisë Arseni SHPK, është detyra jonë të mbrojmë ligjshmërinë, ashtu edhe konsumatorin. Shoqëria Bavaria NV humbi përfundimisht çdo të drejtë mbi markën B52 pas 2 vendimeve të gjykatës së lartë, e cila konfirmoi një numër vendimesh të njëjta të dhënë nga të gjitha shkallët e tjera të gjyqësorit. Ky proces, i cili zgjati gati 10 vite, u mbyll në tetor të 2017-s dhe prej janarit 2018, Bavaria NV nuk ka më të drejtë të prodhojë apo të shes në tregun shqiptar pijen energjike B52. Megjithatë, në mars të 2018-s, një numër kamionesh me mall të palishëm hynte qetësisht nga dogana shqiptare. Shpërndarja e mallit tashmë të palishëm në treg vijon si normalisht. Edhe pse seksioni i krimit ekonomik u njoftua për këtë ngjarje, pak zyra rajonale të policisë së shtetit mbajtën shënime ndaj këtij akti. Ne presim që doganat të mbyllin çdo rrugë për grabitjen e një investimi të rëndësishëm të kryer nga ne, duke mos lejuar më tej importet palishme. Ne presim që krimi ekonomik dhe policia e shtetit të bllokojë një mall kontraband që shitet tjetër për tjetër në dhunim të plot të çdo parimit ekonomisë së tregut dhe shtetit ligjor. Shoqëria paralajmëroi veprime ligjore kundër disa zyrtarëve të lartë që sipas saj në mënyrë të qëllimshme dhe publike kanë cënuar vlerën morale dhe pasurinë e shoqërisë, duke konsumuar sipas saj qartazi veprën e korrupsionit pasiv. Në hyrje të rrugës që të çon tek amfiteatrit e liçeni artificial në Tiranë, nga sot lartësohet busti i kantautorit të mirënjohur shqiptar Francesc Radi.
Një vjetor i ndarjes së tij nga jeta është kujtuar nga familjar, miq e dashamirës të muzikës, të cilët vlerësuan muzikën e Francesca Radit në frymëzimin e shumë të rinjve. Mes gjelbërimet e këngës së zogjve, aty ku në fillimet e veta nisi krijimtarinë artistike, sot në kodrat e liçenit, një vit pas vdekjes, lartësohet busti e kantautorit të mirënjohur shqiptar Francesca Radi. Miq të afërm dhe dashamirës të muzikës përkujtuan këtë të martë një vjetorin e ndarjes së tij nga jeta, përkujtimi i cili u shenjua edhe me vendosjen e bustit të artistit në vendin që ai deshi aq shumë në këtë qytet, ku me kitar krijoi meloditë e para. Në ceremoninë organizuar me këtë rast, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj u shpreh se kantautori i njohur i muzikës shqiptare përmes tingujve dhe teksteve të tij ishte burim frymëzimi për shumë të rinj. Franco ka qenë për shumë njerëz burim frymëzimi, po dhe arsye mbijetese në një situatë shumë të vështirë, ku fjala e lirë, muzika e lirë, opinioni i lirë, bindjet e lira kanë qenë një sfidë për Shqipërinë. Edhe vetëm ata që janë trimat vërtet, marrin guximin që të sfidojnë në momentet më të vështira status quo, realitetin, gjërat që ndodhin, të provokojnë një debat, atëherë kur ta bëjnë një gjë të tillë të kushtonte jetën. Unë them që detyra e gjeneratës tonë, e një brezi të ri që merr stafetën nga një gjenerat tjetër, është që të mos harrojë. Bashortja Teftarade kujtoi dashurinë që Franco kishte për këngën, nga e cila nuk e ndau as regjimit diktatorial. Franco do të mbahet mend nga brezat që janë, por dhe brezat që do të vinë, si kantautori parë shqiptar, si riu që solli risin muzikën shqiptare, që futi modernën, për të cilën nga diktatura u dënua për afro 3 dekada. Ju hoqje drejtë e krijimtarisë në fushën e muzikës së lehtë, por nuk i shoi kur pasionin për muzikën. Kreu i Bashkisë Erion Veliaj siguroi se amfiteatri i rinovuar do të rikthehet si skena më e madhe e muzikës, ku qytetarët mund të shijojnë artin e vërtet pranë natyrës. Veliaj zbuloi gjithashtu kolonën zanore që do të shoqërojë fushatën e biçikletave, dhe është pikërisht kënga e Francesca Radit, Biçikleta. Artisti i popullit Robert Ndrenika deklaron se teatri kombëtar duhet të ndërtohet nga shteti dhe jo nga ana e partneritetit publik-privat. Gjatë dëgjesës së radhës publike, aktori bëri thirrje presidentit të Republikës Meta të reagojë për këtë çështje. Unë jam kundër PPP-s. Jam i mendimit dhe kam qenë që teatrin shtetëror, teatrin kombëtar, teatrin popullor duhet të bëj shteti, e ka për detyrë të bëj shteti. I bëj thirrje presidentit të Republikës të prononcohet në këtë pikë. A duhet të bëj shteti teatrin kombëtar apo jo? Ndërsa, PPP-ja po të ketë dëshirë, le të bëj teatro private sa të doj. Kjo që u lyë dhe u mirëmajt, si që keni thënë të gjithë, kjo rron. Po dhe për këtë, që nuk është vënë asnjë gozhdë gjatë këtyre 27 vjetëve, unë ju siguroj se edhe kjo mund të qëndrojë dhe 70 vjet të tjera. Kam mendimin që ne të dashur të presim se edhe 1 vit a 2 vjet se ne nuk e heqim dot, ai do PPP-i vet dikur. Të presim dhe pastaj të vazhdojmë punën këtu. Mbasi të PPP-ja ai, ne të mendojmë, të bëjmë edhe të zgjedhim rrugën që të paktën të na lërë të qetë. Ministri i Jashtëm Detmir Bushati mori pjesë në ekspozitën Shkodra, Familja, Shtëpia, Historia ime. Aktiviteti u zhvilluar në shtëpinë e Ismet Halilit, monument kulture, kategoria e parë, dhe u shpalosën 50 foto të shtëpive shkodrane dhe të Prizrenit para viteve 90. Ministri Bushati bëri me dije se si vjet është viti evropian i trashëgimisë dhe kjo ekspozitë është vetëm një pjesë e trashëgimisë kulturore dhe kontributit që ka Shkodra jo vetëm në historinë e Shqipërisë, por edhe të kombit shqiptar. Për ministrin Bushati edhe për zgjedhja e Shkodrës dhe Prizrenit mbart edhe simbolikën e bashkimit kombëtar.
Është qelur në Muzeun Historik Kombëtar ekspozita e ilustrimeve të piktorëve dhe grafistëve shqiptar ndër vite. Piktori Gazmend Leka e konsideroi këtë ekspozitë të jashtëzakonshme dhe të parën e këtij lloji, duke thënë se kontakti i parë me një libër ishte kopertina dhe më pas ilustrimi dhe në vazhdim përmbajtje. Ekspozita që çelim sot nuk është një ekspozitë e zakonshme, është një ekspozitë e jashtëzakonshme. Ilustrimet kur nuk kanë qenë shërbëtor të fjalës, por rrëfimtar alternativ. Pas festivalit multikulturor 3 ditor në Muzeun Historik Kombëtar, në kuadër të projektit Lexuesit e së ardhmes, çelet edhe ekspozita me ilustrime e piktorëve dhe grafistëve të shumë viteve më parë deri në ditët e sotme. Është një ekspozitë retrospektive e ilustrimeve që ka emra që kam punuar me ilustrime që 40 vite më tej të shkuara, na kujton shumë gjëra nga puna që është bërë në Shqipëri me ilustrimet. Një përmbledhje e ilustrimeve nga librat më të njohur për fëmijë nga shumë breza, Odise Grillo, Mira Meksi e shumë autorë të tjerë të njohur në vitet 90 kanë sjellë libra për fëmijë me ilustrimet e Pandi Meles, Gëzim Tafës, Alma Gjafës, Bujar Kapexhiut, Anastas Konstandinit, Gazmend Lekës. Ky fundit shprehet se kontakti i parë me një libër ishte kopertina, më pas ilustrimi e në vazhdim shkrimi. E konsideroj të jashtëzakonshme pasi më së shumti është retrospektive ilustrimit shqiptar. Kur gjua të rigjet lë në bregun e memorjes tonë shkrimin dhe ilustrimin, shumë formësh e shumë ngjyrësh. Të dyja ato rrëfejnë historinë asaj ngjarje që pa ndodhur aty ku lexuesi nuk ishte. Ilustratorët shqiptar të tillë historik në kanë rrëfyer. Lexuesit, e shumë nga ne këtu shpesh librin e kanë memorizuar më së shumti nga ilustrimi. Fjala ndofta u është tretur, po ilustrimin e ruajnë memorje. Me mbështetjen e programit Europa Krijuese të Bashkimit Evropian, kjo ekspozitë e para e këtij lloji është e vizitueshme deri të dielën në Muzeun Historik Kombëtar. Zonja dhe zotrin, kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ lajmesh. Përpara se të ndajemi, ne ju rikujtojmë se për çdo lajm ju mund të klikoni në balkanweb.com, aty gjithashtu mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të shikoni live News 24 vetëm duke klikuar mbi live streamin ton. Ju falenderojmë për vëmendjen. Mirupafshim.